Enkeri Dalibeaj, si kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nëse ka diçka për të shprehur në lidhje me atë çfarë ngritëm para folsit. Fjalë kam urdhëruar për ty, drejt për drejt. Respekto rregulloren e këtij parlamenti dhe mos bëj siç bën në çdo seancë. Edhe sot e ke shkelur rregulloren. Lista e drejtuar dhe adresuar prej meje, si kryetari grupit, ka një renditje. Dhe nuk lejon ty të bësh kapërcime. Dekord? Në fakt, kjo do duhet t'i adresoj kryetares kuvendit, se të është disa ta seancë që ndodhë po kjo gjë. Juve, personalisht, sa e që ju pninat karige, bëni pikrish të gjë. Nuk respektoni atë se çfarë është lista e depozituar prej kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E kam thënë disa herë. E kam bërë zonjës Nikola me dije. Dhe ndodhë gjithmonë kjo gjë. Ka skuz nga zonja Nikola, dhe sa herë që ikën dhe vini ju, do të pikërisht kjo situatë. Merrni masa, respektoni ju e para, rregullore. Kaq kisha. Faleminderit zoti Alibeaj, me sa shoh do më duhet të lexojmë së bashku edhe një herë disa nene të rregullores për të kuptuar se si në fakt duhet të funksionojë kuvendi në këtë pikë. Do kisha dashur në fakt të kuptoja nëse kolegët para folës e kuptuan vërejtjen e bërë nga zoti Alibeaj, vërejtja ishte për ndryshimin e radhës mes dy diskutantëve, Ramadan Likaj dhe Sali Berisha. Tani të vim tek, ju lutem, u ngritën çështjet e procedurës, a nuk besoj që keni një çështje të re procedurës që të rim ta përsërisim të gjithë.